flasim tani pak për këtë, le themi, certifikimin që dhe zgjedhjen që është bër për emrin Arbor, për një planet që i quajtur në mënyrë shumë shoqërore, të ngrohtë dhe familjare, quhet HD 82886B. Shumë familjar si emër. Emri Arbor për të, edhe emrin Ilirian për yllin rrotull të cilit ai sillet, HD 82886. Edhe është Akademia e Shkencave që ka bërë njoftimin pikërisht dje se Bashkimi Ndërkombëtar i Astrofizikantëve ka certifikuar pikërisht këtë zgjedhje që mira shqiptar kanë bërë. Po, Akademia sqaroi se këto dy objekte astronomike ndodhen më shumë se 407.7 vite dritë larg nesh, e thash mirë? Distancë gjigande në dimensionin njerëzor, por e vogël në dimensionin universal, të cilin njerëzimi po përpiqet ta kuptojë, eksplorojë dhe madje deri diku më sa mund të kemi në mundësi dhe ta pushtojmë. Pak një dëshirë kështu afatgjatë ndoshta. E pushtojmë pak nëse fillim me emër, pastaj vijojmë. Kështu markohet një territori dhe pastaj pushtohet. Ama, me këtë zgjedhje shqiptarët dërguan një copë të isorison drejt qendrës së galaksisë, u shpreh Akademia e Shkencave. Tani nuk kishte, ky është një lajm shumë interesant edhe i rëndësishëm, për këtë arsye vendosëm ta diskutojmë sot në studio, siç ju thash edhe pak më parë, me astrofizikanten Mimoza Fizi, e cila ka mbritur më njëherë në studio. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirë se gjithë. Mirë mëngjes, mirë se na erdhe, edhe jemi sigurisht shumë kurioz të di më shumë rreth këtij ylli dhe planetit ku ai sillet. Na trego pak më shumë. Atëherë, ai sa është lehtë të thuash në galaktik se cila është koordinata gjeografike, le të themi. Koordinata gjeografike është afër konstelacionit Luanit, kështu që kuptohet, kuptohet disi, sepse njerëzit e dinë që është një nga shenjat yjore. Duket në qiell edhe në këtë periudhë të vitit mund ta shohim natën, për shembull nga ora 9 e darkës. Ky pozicion, por ylli nuk shifet me sy të lirë, duhet teleskop. Ne kemi parë në qershor ose në korrik e kemi fotografuar me teleskopin tonë dhe e kishim gati kur e nxorëm shpalljen në fillim të shtatorit për këtë fushat që ishte për përcaktimin e emrit të yllit edhe planetit. Në fakt ylli nuk ka asgjë të jashtëzakonshme, i rëndësishëm është planeti, meqense zbulimi i planeteve është një sfidë jashtëzakonshme e njerëzimit dhe u arrit, ka një 24-25 vjet që është arritur, prandaj i shkon edhe ajo fraza pushtimi, sepse jemi në e kemi të kalu interesin dhe eksplorimin e kemi avancuar goxha dhe pushtimi mund thuhet është hapi radhës. Hapi radhës ka filluar me zbritjen e njeriu të parë në hën para 50 vjetësh dhe besojmë që brenda këtij shekulli ne të njerëzimit të zbresim në Mars. Kështu që janë hapa ndoshta të vegjël në raport me ato distanca që lexuat ju 400 ca vite dritë, por janë shumë të 7. Janë të konsiderueshme për ne. Prandaj, zbulimi i planeteve ka qenë një sfidë. Planeti është një trup shumë i vogël pranë diellit që është një trup shumë i ndritshëm. Imagjinoni diellin në raport me planetet e sistemit diellor. Kështu që është tepër e vështirë për t'i zbuluar. Edhe njerëzit prej mijëra vitesh kanë pyetur, a thua ka planete të tjera jashtë sistemit diellor dhe a thua ka jetë, sepse kur kërkohet jeta kërkohet në planete. Dhe është vetëm Brezion që ja doli të jepte një përgjigje me prova. Planeti i parë është zbuluar në vitin 1995 dhe nëse kujtoheni, nëse e dini, para një muaji e gjysë u dha çmimi Nobel në fizik, në tash është para dy muajsh, domethënë ishte në fillim të tetor, për qendruar pak te astrofizika, e ka eklipsuar Nobeli për letërsi që shkaktoi debate dhe ai për fizikën u la pak sa në arrest. Për fizikën ishte shumë interesant sepse ju dha gjysma çmimit, domethënë ju dha zbulimi të planetit parë. Dhe planeti i parë që është zbuluar ka qenë po kaq gigant sa ky që lexuat sot. Dhe sot kemi një listë 14000 planete të zbuluara. Sot pas 24 vitesh. Dhe çfarë bëri Bashkimi Ndërkombëtar i Astronomëve? Për të vënë emra yjesh nuk është e vështirë, ndoshta ju e dini, por sepse kjo organizatë, kjo institucion është institucioni që ka të drejtën të emërtoj gjithçka që ndodhet mbi tokë, në qiell, domethënë në qiell, gjithçka që ndodh. Po. Është organizata që ka të drejtë të japë emra. Ka pronësinë e ajrit, ka pronësinë e qiellit. Dhe këta vendosën që
të japin 100 ca planete, që janë shumë të shtreta, imagjinoni, ja, kemi 4000 planete të zbuluara dhe janë harxuar miliarda euro për të zbuluar këto planete dhe thanë po japim një grup prej tyre, një 100 ca, çdo shteti nga një, edhe vendoseni emrin planetit edhe yllit rreth të cilit sillet. Edhe shumë e sjellshme nga ana e tyre. Ishte e sjellshme, po ishte një mënyrë për ta festuar ata 100 vjetorin, se kjo organizatë është shkruar në vitin 1919 dhe ja dhan kënaqësinë vetes që 100 vjetorin ton ta festojnë. Tani kemi edhe ne këtë kënaqësi, edhe iniciativa për t'i vënë këtij ylli emër shqiptar ka qenë prej kohësh. Tani do na thuash pak sa vota shqiptarëve ka marr Ilirian edhe Arbër. Në fakt, këtë e ka menaxhuar pjesën e votimit e ka menaxhuar Bashkimi Ndërkombëtar i Astronomëve përmes një sajti online. Ne kemi bërë maksimumin e mundshëm edhe përmes Top Channel-it që e falenderoj të publikojmë linkun dhe kjo i ka dhënë mundësi njerëzve, kryesisht të rinjve të cilët janë të mësuar të përdorues më të shpesht të votojnë. Ne kemi pas gjithsej rreth 1400 vota, që është një numër shumë i madh krahasuar me popullsinë që kemi ne. Un kam parë gjithë numrin e votave të vendeve europiane dhe jemi të parët në rang rajoni. Domethënë janë impenjuar shqiptarët që të votojnë. Janë impenjuar dhe e kanë bërë me shumë kënaqësi, besoj. Dhe kështu që rezultati ka dalë, është një përfaqësim i mendimit shqiptar, po jo vetëm shqiptarëve të Shqipërisë, edhe Kosova edhe Maqedonia kanë marrë pjesë zyrtarisht në votim. Në Kosovë ka një grup të jashtëzakonshëm rinor që janë shumë aktiv në astronomi. Unë kam lidhje me ta dhe ata kanë bërë thirrje në grupin e tyre dhe më gjërë që të votohet kjo listë, po edhe në Tetovë kam qenë vetë, kemi bërë një konferencë shumë të bukur në lidhje me këtë ngjarje dhe kemi bërë thirrje në Universitetin e Tetovës, kështu që mund të themi që është produkt mbarkombëtar. Cilat ishin emrat më të votuar, le të themi, në top listë, po besoj edhe propozimet më çuditshme që mund të kenë ardhur, nuk e di nëse mban. Propozime ka pas shumë, ka pas nja 200 ca propozime dhe ne çfarë bëm? Hapin e dytë e bëm bashkëpunim me Akademinë e Shkencave, që është treguar jashtëzakonisht bashkëpunuese dhe shumë serioze. Kemi organizuar një, ata mblodhën një grup shkencëtarësh të fushës gjuhësisë, letërsisë, historisë, jo fizikan, pra njerëz të cilët do gjykonin nga kjo listë e madhe prej 200 emrash të formonin çiftet më të bukura që lidhen me të njëjtën tematikë. Në fakt kërkesa ka qenë që kur njerëzit të propozojnë emra, të propozojnë dyshe dhe dyshe tematike, por pra, kaneti dhe ylli. Po, por ne nuk e bëm këtë kufizim, se imagjinoni ti thuash tash shqiptarëve propozoni emra, po gjeni një çift, atëherë shumica do shmangen. Kurse kështu i lam liri që të shprehë gjithë secili. Në këtë liri, cilat ishin më të çuditshme? Atëherë që në lirin, jo në emrat e përzgjedhur. Tungja tjeta për shembull. Tungja tjeta ishte fjalë e bukur që po më Besa për shembull, më ka pëlqyer si emër i bukur. Përpos emrave të historisë që ja kanë qenë shumë të përshtatshëm. Megjithatë Ilirian dhe Arbër, pa diskutim që kanë qenë shumë të votuar dhe shumë të përsëritur, ka pas shumë njerëz që i kanë propozuar. Ne kur u dërguan emrat e propozuesve, u than vetëm 2-3 të parët, po kanë qenë shumë të përsëritur. Me mos e planetin nuk e kanë problem, po çfarë do të bëj unë që një ylli ti vëmë në Isli për shembull? Kjo nuk është e vështirë, se ju bëhet online, e dioni dhe është kollaj. Po jo nga këto që më gënjemi një certifikat. Është më kollaj se ç'mendojmë? Është krejt e thjeshtë, se imagjinoni ka vetëm galaksia jon ka 200 miliard yje. Kështu që ka vend për gjithë. Kjo tokë ka vetëm një isël, është madje afër kujt e do. Kujt e doni? Ka vetëm një isël, kështu që më jetoj. Kështu që ylli nuk është çështje. Çështja është planeti dhe gjithë kjo fushat ka qenë planetin e kam unë ylli Isli. Okej. Do na tregosh pak cilat janë kriteret se dakor, njerëzit kanë propozuar për të patur një planet, po kriteret si vendosi akademia për të bërë shortlista. Kriteret për të propozuar një emër, çfarë duhet të përmbush ai emri që të konsiderohet për të përzgjedhur? Për të përzgjedhur, se për të propozuar kemi lënë liri për të përzgjedhur. Pafund. Mund kemi heqë nga lista disa emra që ishin me vërtet të çuditshëm, për shembull, të them, s'po më kujtohet, po unë tha ka çu një email, propozoi emrin tip për shembull, po emri i saj
nuk ishte emër që përfaqësonte as historinë, do të thënë ishte absurde, me gjithë respektin për emrin. Kështu që po mund të kemi përjashtuar tepër pak. Edhe kanë mbetë një listë një 200 emra që i ndam në rubrika histori, gjeografi, terminologji shqiptare, kulturë, kriteret, letërsi. Dhe pastaj Akademia e Shkencave bëri përzgjedhjen dhe u përzgjodhen dy çifte nga historia, dy çifte nga gjeografia dhe një çift emrash nga terminologjia. Ishte një çift interesant, Mirdit dhe Miras. Mirdit janë dy vende, njëri në veri, tjetri në jug Shqipërisë, dhe të dy kanë të përbashkët faktin që është e mira brenda atë fjala mirë, sepse ka pas edhe propozime me fjalën mirë. Por shqiptarët votuan historinë. Normalisht, është disi më përfaqësuese. Edhe unë e prisja, por nuk isha shumë e sigurt, e prisja. Dhe kam përshtypjen se këtë shift emrash është mirë pritur. Ndërkohë do të shkojmë të lidhemi pak me regjin tani për ta parë dhe vizualisht planetin ton, edhe ja ku është. Unë po e lëviz në mënyrë manuale dhe ky HD 82886 Arbri është ai që duket më të verdhë që lëviz pak sa aty. Unë po mundojmë ta risjell në ja ku është. Tani e fsheja pas planetit. Ky është skematizim, sepse ne nuk mundet që ta fotografojmë një planet. Nuk e kemi të mundur ende. Disa planete janë fotografuar në fakt që janë shumë pak, një listë e vogël, që janë më të afërtit, kurse ky është shumë larg, por ne dim të përmes studimit të sinjalit, ne dim çfarë mase ka, çfarë distance është nga ylli i vet, çfarë temperature ka aty rreth rrotull, çfarë rreze ka. Pra janë gjithë këto informacione që ne nxjerrim vetëm nga ky sinjali dritor që vjen prej prej këtij çiftit yll planet. Tani ndarja e yllit HD 82886 që i takon Shqipërisë nëpërket neve. Dhe planeti rrotull ti është bërë në mënyrë qëllimshme. Ndarja pse? Si ndarja? Ndarja nga njëri tjetri? Janë bashkë ata. Janë bashkë. Vazhdo rrotulloj yllin ndërkohë. Më duket si loj. Është çift, është si më qen dielli, dikush për shembull, po të ishte ndoshta në atë sistem planetar edhe mund të ketë jetë, jo te ky planet sepse ky është gjigant, po mund të ketë një planet tjetër afër ti, i cili edhe mund të ketë jetë. Dhe imagjinoni nëse ai shef diellin ton dhe sistemin diellor dhe është në gjendje të kap, të detektoj diellin edhe Jupiterin që është më i madhi. Ai do shohë çiftin yll planet. Edhe ne shohim çiftin yll planet. Pa dyshim që duhet ketë edhe planete tjera rreth e rrotull dhe nëse do zbulohen në të ardhmen, ndoshta edhe në dekadën e ardhshme, është e drejta shqiptarëve prap të emërtoj çdo planet tjetër në këtë sistem planetar. Okay. Dhe duhet ruajtur tematika, pra gjithmonë do vazhdoj me historinë. Është qartë, po kështu një pyetje shqiptare. Është rregulli. Një pyetje shqiptar që në krahasim me planetet edhe yjet e tjerë. Këta tanët janë pak më të shëndritshëm. Atëherë, këta tanët, qa është bërë? Se bashkimi duan në këtë ndarjen, me yuni shkëlqen më shumë. Ioni është një yull shumë shkëlqys, është një 16 herë, besoj, ka fuqi rrezatuese më të madhe se dielli. Temperaturën e ka pak më të ulët se dielli jon, po ka rreze shumë të madhe. Dhe si tilla e rrezaton shumë, ka fuqi të madhe rrezatuese. Pra, në qoftë se do jemi në distancën siç është toka me diellin, të jemi atje aty përvlohesh. Domethënë duhet të jesh 4 herë më larg që të kesh temperatura të ngjashme me tokën. Për këtë arsye llogaritë që në këtë planet nuk ka jetë, por mund të ketë në një planet rrotull. Çfarë bëri Bashkimi Ndërkombëtar i Astronomëve? Për të gjitha shtetet, 122 shtete që morën pjesë, ka zgjedhur të njëjtën kategori planetesh. Pra nuk ka bërë favore që dikujt i japi planet më të vogël, dikujt më të madh. Okay. E njëjta kategori, kështu që jemi të qetë, se jemi është kështu, harmoni e plot. Mi mos do na shuash pa kuriozitetin çfarë kanë propozuar vendet e tjera, nëse mund na thuash disa na veçor. I keni në fakt nëse më vjen nga kujtesa, unë për shembull pash Francën se isha interesuar nga që më pëlqen dhe ishin dy emra që vinin nga kultura gole, nga galët. Ishin Belenos dhe Benima diçka e tillë se, po. Dhe nuk i kisha dëgjuar përpara, pra ishin emra që vinin nga kultura e tyre e vjetër. Gjermanët për shembull pash edhe ata kishin emra nga mitologjia.
Serbët, i pash serbët për kuriozitet, më shumë pash numrin e votave, sepse pash që i kishin shumë më pak vota se ne, kështu që edhe në vendet e rajonit Shqipëria ka më shumë vota në raport me popullsinë e vet, kështu që më pëlqeu kjo ky fakt. Serbët kishin vënë emrin në një lumi për shembull. Lumi edhe ishte ylli edhe planeti ishte i lidhur diçka me këtë lum. I keni aty te faqja se nuk i mbaj. Për kuriozitet të gjithë po, do të shohin. Po shumica vendet e mëdha kanë përshtypjen që kanë për shembull letërsi histori letërsi e shumë të njohur, përpiqen të zgjedhin emra nga letërsia e tyre, për shembull letërsia mesjetare ose ka pas edhe një fushatë të ngjashme para një 2-3 vitesh, po nuk ka qenë këtij rangu dhe spanjollët për shembull zgjodhën këto emrat që vijnë nga Don Quixote, nga libri Cervantesi. Kjo është tendenca, po ka pas liri të plot, çdo vend të përzgjedhet e veta. E rëndësishme është që tashmë edhe në qiell jemi të përfaqësuar edhe ndoshta më dinjësisht se në tokë, do thoja unë, meqense kemi këtë ekuilibrin që na e shpjegove, ylli ynë shkëlqen sa të tjerët, po ne me modesti mund themi që ylli shkëlqen pak. Shkëlqen shumë. Për këtë jemi të sigurt. Kur themi që përbëhet konsiderohet se përbëhet kryesisht nga gazi, çfarë do të thotë kjo? Planeti ynë i ri. Gjithë këto planete, janë planete gjigande si Jupiteri. Mendoni Jupiterin dhe ashtu është ai. Mm-hmm. Janë planete gjigande dhe planetet gjigande duke pas mas të madhe kanë shumë gaz sepse nuk e lën gazin që të ikë nga përbërja. Nga përbërja, se kanë gravitacion e tërheqin gazin. Mm-hmm. Kurse Toka, Marsi, Mërkuri, Afrodita i çik më ndryshe, janë planetet që duke pas masa relativisht më të vogla, disa qindra herë ndoshta më të vogla se planetet gigante, e lëshojnë gazin e tyre, se nuk kanë aq fuqi për ta mbajtur gazin e tyre. Por planetet gigante kanë rol në këto sistemet planetare sepse ndikojnë shumë, kanë masa të mëdha dhe ndikojnë shumë në historinë e sistemit. Por jeta kërkohet në planetet e vogla. Pra, në momentin ne kemi 4000 ca planete deri tashti të zbuluara, është një 30-çe prej tyre që janë ndarë veç, edhe janë planetet vogla të përmasave toksore, kështu quhen planetet toksore, që pretendohet se mund të kemi që ato dëshirtohen në mënyrë të veçantë sepse janë edhe në distanca të favorshme, pra as nuk janë shumë larg për të qenë të akullta, as nuk janë shumë afër për të qenë të zjarrta, dhe në ato distanca edhe mund të ketë jetë, kështu që pastaj duhet shqyrtuar më tutje. Te ky planet për shembull nuk është, është absurde të kërkosh për jetë sepse është e pamundur, siç mund a mund të ketë jetë në Jupiter? Jo. Skas, nuk ka. Kaqë, a keni menduar për kuriozitet, meqense dhe e trajtuam edhe shumë kush na dëgjoi këtë mëngjes dhe mund të bësh shumë kurioz pa diskutim për të parë planetin Arbër me yllin Ilirian, që të ketë një ditë kur mund të vinë vizitor për të parë planetin nëpërmjet teleskopit të vetëm që mund ta shoh. Për ta parë? Po. Po. Patjetër mund të bëjmë, është kjo është një periudhë e hapur, mund të po, mund të po të kemi shihet. Një natë të bukur edhe mund të bëjmë edhe ne kemi një teleskop që me shumë sakrifica u bën vite që organizojmë vrojtime në Fakultetin e Shkencave. E kemi organizuar gjithmonë në taracën e fakultetit, po tash i kam frikë qysh me këto tërmetet, kam frikë se nuk hyjim dot më në taracë, kështu që duhet gjetë një vend tjetër për të parë. Ama teleskopi është në vend sigurt. Teleskopin e kemi në rregull, është i lëvizshëm. Okej. Okay. Mezi e kemi, po. Mimoza në këtë minutin që e fundit. Mund të vi njerëzit për ta. Shumë interesante kjo. Dhe në minutën e fundit duhet të jetë akoma më shumë interesante të merresh me astronomi. Na tregu pak, ne për shkak që dëgjojmë edhe një herë në kaq kohë sa herë ka lajme të tilla të rëndësishme, bjem kontakt edhe dëgjojmë edhe kuptojmë se sa interesante është. Por ti je në kontakt të vazhdueshëm përditshme edhe ti je ekspert e çështjes. Është zakonshme. Është shekulli i qiellit, sepse unë mendoj që njerëzit e kanë eksploruar tokën e vet. Pothuajse tërësisht, mund të kenë me gjëra të vogla panjohura. Kështu që mund të themi absolutisht që ky shekull i kaluar, po sidomos ky shekull, edhe shekujt e ardhshëm do të jetë vëmendja do të jetë drejt qiellit. Mm-hmm. Sepse kështu ka ndodhur gjithmonë në historinë tonë. Kemi ecur dhe kemi kaluar nga e panjohura, nga e njohura tek e panjohura. Tashi e panjohura jon është qielli dhe ky është shekulli i zbulimeve dhe shekujt e ardhshëm me siguri do të jenë.
pak po e sigurt qielli na pret. Edhe shumë interesante kur diskutojmë të pushtojmë hapësirën, të pushtojmë galaksinë, kur un personalisht ende nuk kam shkuar në Gjirokastër. S'kem mbaruar punë me, por realisht nuk kam qenë ndonjëherë të tashëj qytetit. Po ke qenë direkt nga Wake Up Your More. Po kalim filmin kam qenë kalim filmin. Shkohet me imagjinat, sepse Einstein i ka thënë që imagjinata është më rëndësishme se dia, se imagjinata shkon edhe aty ku dia nuk shkon. Kështu që edhe me imagjinat mund të pushtohet. Astrofizikant Jan Mozafizin, program iniciatore e ideës, edhe më në fund kemi një planet me një yll me emrat që kemi përzgjedhur vet, Arbër dhe Ilirian, ditë mbar. Faleminderit që më shiqet me ne. Edhe ju, faleminderit për ju.